duin. Mirë po, unë personalisht nuk besoj në 100 koincidenca. Unë nuk besoj që mund me qenë. 100 koincidenca? Po, edhe nëse 100 është exagerim, një 20-30, po, Adriatik. Qëni, në 2007, ka qenë pregatit në pavarësia Kosovës. Nuk ka tu e me bo diqka. A dërimi o thonë ma shumë unë juve. Dhe kush e ka bo këta? Albin Kurti me vetë vendosin. Jënë vra njerës të në rrugë. Tu e thonë njerësve s'ka mu shpallë pavarësia. Kur, derësa e ndut me ndërhy me forcat huja me dreqim alkume në vra dy djemë. Në kohën kur nuk besoj që ka pas njëri me dy fjema në kry që nuk e ka ditë që pavarësia është gati. Veç mujtë nuk i kemi ditë. U thonë, veç mujtë nuk i kemi ditë. Edhe nuk e kemi ditë a unë 2007. Unë po ndërlidhi me atës ka tha Zotja Radina edhe para 3 javë. Pytja ju i ketë që a kemë bo gabime. Vetëm ju. Unë për ju tregoj. Po thoni, ka një agent që sot një kryeministër është kryeministri i vendit me 50% vota, qenë ka në agent të njëjtë me sërbinë. Ndë gjamni, që për ju thomë kështu? Po thjeshtoj, po... Që për ju thomë kështu, bro? Po i konstatojmë veprimet, a kanë qenë të mira, atë këqia, edhe ku i kanë shërby, atëherë ju në zërni konkluzionet vetë. Unë për ju thomë juve kështu. Kushdo që na hasmon bile pak me Amerikën edhe përëndimin, nuk o të i shërby Kosovës. Absolutisht. Kushdo që bën kësifar sugestionim psikologjik që ju nuk e do një Ameriken, ju vish për tuti që për ju le. O shtu e bot njëtë në gjo. Kusht do që në 2007 ka provu me bot trazinat mdoja me njerës deken, vish disa muj pa u shpall pavarësia, unë nuk e di, anë ka një mune evakuit. Apo më kuptoni, unë që dojmë të ju thonë, kusht do që janis me i tregu për endimit që eventualisht Kosova ka edhe zgjidhje tjera, o të sa ka tu Kosovën. O zote gjini. Shumë thjesht. Për i analizojmë këto, nëse do po unë për ju tregoj juve për cilat veprime po flasë, cilat kanë qenë shumë problematike për Kosovën. Ju tregova, për mendimin tamë. Nëse kini mendim që në konë të mira, thuma nëse unë nuk o problem një argumentin... A ka qenë të kësia këto veprimet gjitha? A disit ashtë po i bjen që... Shumë interesant kjo analiza, zote Gjini, se shumë mire spjegoj pjesën e parë dështimit ose vonesa që i ka pasë Kosovo, dhe tash krejt për një moment, po ja fotoran Albin Kurtit për 3 vjetë qeverisje, të ti që Albin Kurti ka qenë para pavarësis përgjez, ka qenë përgjez për njëjarit e Marsit, ka qenë përgjez për qeverisje, për degradim qeverisjes, qeverive të kalume, e dim që allëjt degradime kemi pas, për cilën edhe vetë qytetarët dhe fund kanë votu ma ndryshe. Mësosh pak një, mësosh kuj naracion, që e nisi Gazmend Muaxheri këtu para një kohë, dhe vazhdoj Zotja Radinaj, dhe tendencë që tash me paraqit Zotin Kurti si njerit sërbis. Kjo shumë është shqetësuese, a kupton? Shumë është shqetësuese kjo, edhe nëse keni fakte, edhe nëse keni fakte, shpinë me qitë faktet, sëse po terrorizohen njerëzit në për televizione, po thonë për liderin e këti veni, për kryeministrin e këti veni, i ka qitarmet, si ka qitarmet, e tjerë, e tjerë, është njerë i Sërbis, i rekrutum i Sërbis. Unë besoj na kemi ndërtu institucione kredibile në këtë venë, si që është agjesioni inteligencës, që do duhet i trajtojnë të këto elemente, sepse njerëzit gjdo mramje, po shqetsohen me kësillet deklarata, edhe të dijet përfundimisht e vërteta. Kështu, unë prapë po them diçka